Ja, shqipe për ju se kupton se e shkruj. Aktiv mërzit do e shkruj. Për ty e padron do e shkruj. Aktivizim me bom adrenalin. O jetoj më shumë se ne vim. Për Elbadonin e shkruj se vim. Qëndron momenti se nuk i dihet jetës tim. Aty mërzit e dini mirë. Palisanis edhe me shpatë tim. Ty gjë mu armikut në errësirë. Kudo gjithmonë shumë mirë. Më mirë vdek po për shokun jetoj. Një herë ku e shkruj edhe më shumë se zemra më ndalo dhe do e shkruj se se nal këtë rrugë gjithmonë refrein e shkruj. El Padron i aktivizuar dhe i madhës. Shqipe po e shkruaj se kret El Padron ti e kupton. Makinën digje maksimum ku e dëgjon. Muzikën e dëgjon, është pasion, është e bukur gjithmonë, është e kupton se molekula është droga kimik mërsit, veç është, po për ty nuk ndalon, po për ty veç econ i aktivizuar si kret, e din mërsit, kret si Palestina me bomb në trup, bing bang adrenalina, e kupton, po shqipe, që kupton, i aktivizuar për El Padronin, po e kupton, shkruj më mendje orë të vona, djesa në kapinati, djesa në ze ora, po për shokun unë e shkruj edhe më shumë, se se ndal shpirti do e shkruj, se ka shumë për të shkruar mikrofon, se se ndal për El Padron, El Padron, El Padron, është jeta, e kupton, shqipe qa do, se kupton me ne mikrofon i aktivizuar mërsit, artist, që kupton ti me mu, ti se kupton si artist, ti shkru kot shqipe, që po di, i ci fort me shokun tim, El Padron është shpirti, aktivizim, aktivizim që nuk dorëzohet let në rrugën tim, ku se sene, veç din aty, unë jam bombola, krej bombola, që plas ndorë, unë jam vipi i vërtet, edhe aty shqipe që o di, edhe kush do me më sfidu, i ti dim për El Padronin, krejt krejt aty, në një rrugë aktivizim, krejt bing bang, all the world, se në po flet, shqipe, goja madhe shqipe, unë ta shkruj, ta qep, music, sa du shkru, për El Padronin, mos krejt, se sene, di sa si dush me provu, morët, fund krejt, se sene, me provu aktivizim, si bomb, por ju shpërthi në dorë, edhe me një fund.